Edhe për gjithë shikuesit tonë. Mirë se për takohemi edhe sot. E kështu, unë këtu në duar në bëhaj një prej botimeve të fundit, dora e shpresës, e krijuar se jona, faleminderit shumë Liljeta që sot je bashkë. Faleminderit edhe juve për ftesën, për shëndetje për të gjithë juve. Po, tregova që tashmë kjo është një prej botimeve tuaja të fundit. Nuk është i vetmi, mirë po dora e shpresës është një prej botimeve të fundit. Çka më saktësisht, cilat janë temat, cilat i prek kë botimi juaj? Dora e shpresës është libri i fundit, libri i tretë i imi që ka dalë brenda kësaj jave. Dora e shpresës na thot shumë, ka prek tema kryesisht për jetën, për ata që japin shpresë, për ata që ndihmojnë të tjerët, për ata që ndezin dritën e errësirë. Ne mund të kalojmë edhe me një interpretim të shkurt që shumë na flasin vargjet këtu në libër se sa që ne mund t'i komentojmë. Dora shpresës, jep shpresë se nesër mjaft më e mirë se sot mja. Në mes vuajtjes dhe trishtimit, zgjatë dora shpëtimit. Mes urrejtjes dhe ligështisë, zgjatë dora e mirësisë. Dora shpresës. Nanës me fëmijët jetim, i ndez dritën e errësirë. Lotët e idhrimit i kthe në gëzim. Shpirt e bardhë e njerëzor, zemër bujar, skamnorët kush ndihmon. Në qerdhen e vjetër strukur, therrin e kthe në parajsë. I mëson se jeta është më e bukur, dora shpresës. Pra vetë dora shpresës mëson, tregon se vërtet jeta është më e bukur, sot ne kemi vuajtje, nesër mundemi me qenë gëzime, mundemi me qenë më të lumtur se sa sot. Faleminderit. Ka qenë vështirë ose sa ka marrë kohë krejtë krijimi i këtij botimi të fundit? Sigurisht se ne kur marrim të shkruajmë me kemi një qëllim. Me kemi një qëllim të përcjellim një mesazh të fortë përmes vargut. Normal që merr kohë, por është një frymëzim që ashtu për aty të vjen dhe ti e shkruan në letër të bardhë dhe përmes lexuesve për cilat artin tanë krijues, tani për tani ne po e japim edhe artin tonë interpretues. Përveç dorës së shpresës, kemi edhe disa botime tjera, të cilat ju tashmë e disa vite vetë, për kujdesenin që gjithë ato ta e bardhë, ashtu si që shuajtet edhe ju. Dhe të janë dy botime tjera cilat janë pjesë. Po, është libri i parë, Jeta në përval. Këtë libër e dua ma shumë të se këtë libër më ka dhënë emrin poete. Unë kam fillu të shkruaj qysh nga mosha fëmiris, qysh nga klasa tret fillore. Sigurisht atëherë kemi shkujtur vargje ma pak cilësore, por duke ardhë, duke lexu, atëherë kemi ardhë dhe kemi përvetësu artin tonë. Pas 20 vite shkrime, unë kam botuar librin e parë. Pas 20 vite, unë kam botuar librin e parë. Kur shprehe, e ndje një fardhimbje në shpirë se u dash në 20 vjetë me prit, me nëndimu diku shanën financiare për me dalë na me marrë emrin poete. Ky libër mu më ka dhënë emrin poete, sepse në ato 4 muret brenda shtëpis, asusht nuk në ka po që ka kemi shkru, qëfar arti kemi zhvilluar. Pastaj, jeta në përval nuk do thot që unë kam shkruajtur për jetën time, ne kemi shkruajtur për jetën e të gjithve, po për jetimet e të gjithve, si cili që e lexon këtë libër, ka me u përqafu me shpirtin e tive të vargu im. Jeta në përval, me pak fjallë, do të interpretojmë një poezi të shkurt, o jetë, më ke hedhur në përval, më ke zbritur e më ke ngjitur në përshkall, të kam qëndruar për ball, o jetë. Më ke marrë e më ke dhënë, më ke tretur e më ke mbështetur, më ke mbushur me dashuri, më ke bërë nanë me fëmijë, o jetë. Ti o jetë e ëmbla jetë, sot më pak, sot më shumë e më pak dje, nesër pres shumë më shumë,
të më falë, është lumturi pa fund. Kjo është ndoshta edhe njëna prej poezive, e cilat sigurisht po besoj se kanë prek gjithë ata që ti kanë lidhur. Sigurisht kanë prek edhe jetën time, edhe shkatin mia që her kam zbritur, jam gjitur, po edhe jetën e të tjerëve. Pastaj ne kemi libër shkrimet ka qenë të gatë të shkruara. Ne vetëm kemi prit me na u hap një rrugë dhe na me i botu brenda librit. Do thot nuk do thot që na brenda një kosh kultur kemi shkruar gjitha që të bu. Pas ta kam kalu me lotin e nanës që i fillet lotit e nanës, lotit e gruas, lotit e femës. Po nuk do thot që nana qanë, ose femëna qanë, vetëm kur nana qanë, kur kështë edhe gëzuar, unë si nanë, për shumë, ku fëmijët e mjëmë si tjelin të një gëzimë, po të dhe familja, unë më shajnë nga gëzimi. Për fatin e keq, ka pak probleme teknike në lidhjen direkte me shahën, kështu që